Sora da Deo, duke se pojetoni një histori të bukur dashurie, që të të zgjaste shumë. Por në fakt, nuk ndodhe kështu. Qifte i ka dhënë fund lidhjes dhe këtë konfirmoi vetë Sara, për mes postimeve në rrjetet sociale. Subscribe channelin shqipe që të informohin të parët me lajme nga showbizi. Ndërkohë, së fundmi, ku do në rjet u përfalë se Sara dhe Adheu i kishin dhe në fond lidhjes, ndërsa Sara ka bërë një postim në Instagram. Postim i cili fletë shumë. Ajo ka ndarë me ndjekësit të shumët një foto në të cilën shkruat se është single.